Në një auditor me student dhe profesor të Universitetit Fanoli, kreu i Bashkisë Korçë Tiraj Filo ka shpalosur projektin për Bashkinë e Re dhe Qendrën Inovative të Artit dhe Kulturës. Sipas kryebashkiakut Filo, qyteti i Korçës po transformohet me ritme të shpejta dhe sipas tij në të njëjtin ritëm duhet të ecin edhe shërbimet ndaj qytetarëve. Projekti për Bashkinë e Re është ai një bashkie të hapur ku shërbimet primare mund të ofrohen në të njëjtën hapësirë. Sot, siç thanë, do të paraqisim parajush projektin më të rëndësishëm të vitit 2017, ndërtimin e Bashkisë së Re. Po pse është e nevojshme ndërtimi i një bashkie të re në qytetin e Korçës? Të gjithë besoj jemi koshient dhe jemi dëshmitar të transformimit të shpejt me të cilin është përballur qyteti i Korçës në vitet e fundit. Projekte të rëndësishme janë zbatuar, projekte të rëndësishme infrastrukturore, rekonstruksione parqesh, rekonstruksione hapësirash publike, sheshesh, zona shkëmbësore. Pazari i vjetër i Korçës është padyshim një projekt i rëndësishëm. Teatri është duke u rekonstruktuar. Jo shumë larg prej këtej janë duke u zhvilluar, ndërkohë që ne flasim, dy projekte shumë të rëndësishme, ndërtimi i të parës qendrë multifunksionale për fëmijët në Shqipëri, që do ndërtohet në qytetin e Korçës, dhe ngjitur me të po merr formë edhe një projekt tjetër i rëndësishëm, ndërtimi i zonës sportive. Pra Korça, me të drejtë, jo se e them unë, po e konstatojnë të gjithë, në drejtim të zhvillimit të infrastrukturës, është qyteti i cili po transformohet më shpejt sot në Shqipëri. Por, a mund ta themi të njëjtën gjë edhe për shërbimet të cilat bashkia ofron ndaj qytetarëve? Ne besojmë se shërbimet të cilat ne ofrojmë ndaj qytetarëve, ndaj banorëve të Korçës nuk kanë ecur në këto vite me të njëjtin ritëm me të cilin është transformuar qyteti. Kjo ka qenë dhe arsyeja sepse prej më tepër se një viti tashmë, pranë Bashkisë Korçës operon edhe një nukull të rinj që janë sot këtu para jush, që është njësia kreative, një njësi e ngritur nga ana e bashkisë me qëllimin e vetëm që të shohë mënyrën se si bashkia i ofron shërbimet ndaj qytetarëve, por të para këto jo nga këndvështrimi i zyrtarëve të bashkisë, por nga këndvështrimi i vetë qytetarëve dhe të propozojë ide inovative se si këto shërbime mund të ndryshojnë dhe të transformohen për të qenë më të prekshme nga banorët e bashkisë sonë. Pra propozimi një bashkie të hapur për qytetarët. Kjo do të realizohet duke përfshirë dhe duke vendosur të gjitha zyrat e bashkisë, të gjithë punojësit e bashkisë që janë në komunikim të drejtë për drejtë me qytetarët dhe që ofrojnë shërbime të drejtë për drejta ndaj qytetarëve në një ambient të madh të hapur, në një open hall, i cili do të jetë në godinën aktuale të bibliotekës të qytetit. Është kjo godinën e cila me hapësirat e saj të mëdha na krijon ne mundësinë që siç thash, këto shërbime të drejtë për drejta të bashkisë ndaj banorëve të ofrohen në një hapësirë ku qytetari nuk do t'i duhet të kalojë nëpërmjet barierave të ndryshme për të shkuar tek punojësi i bashkisë dhe për të përfituar ato shërbime që ai kërkon nga zyrat apo nga punojësit e bashkisë. Ndërkohë kreu i bashkisë prezantoi edhe projektin për bibliotekën e re dhe galerinë e artit. Si pjesë e zbatimit të këtij projekti, patjetër ka lindur nevoja që bashkia të gjente mënyrën për të akomoduar dhe për të ndërtuar patjetër edhe një godinë si bibliotekë të re të qytetit tonë. Prandaj pjesë e projektit është ndërtimi i bibliotekës së re dhe i galerisë të artit. Në këtë godinë të re do të akomodohet dhe do të funksionojë biblioteka e re e qytetit, e cila ka dhe disa rrisit tjera, mënyra se si do të ruhet fondi i librave, mënyra se si do të aksesohet ky fond, duke qenë jo më i mbyllur, por një fond i hapur për lexuesit. Dhe pjesë e projektit është padyshim edhe ndërtimi në katin e parë të kësaj godine i galerisë të artit të qytetit tonë, e cila vitet e fundit i ka munguar. Pra, ne sot nuk kemi një hapësirë e cila të shërbejë si galeri arti, ndërkohë që ky projekt e krijon këtë mundësi.
Në këtë prezantim mori pjesë edhe zëvendës kryeministri Niko Peleshi, i cili tha se ka ardhur koha për një konceptim të ri mbi hapësirën urbane të qytetit të Korçës. Sipas zëvendës kryeministrit, ky brez mund të lërë gjurmën e tij në arkitekturë dhe ku ka më mirë, tha ai, se vendosja e institucioneve të artit dhe kulturës në zemër të qytetit. Pothuajse 100% e objekteve në qendrën e qytetit të Korçës, nga agimi që e quanim dikur, edhe deri tek banka poshtë, banka Shekodhës së Italisë, pra gjithë qendra është e formuluar në kohën e realizmit socialist të arkitekturës, pra në sistemin e kaluar. Të gjitha ndërtesat kanë lënë gjurmë të atij sistemi me stilin e vet. Kjo nuk do të thotë se ne duhet tani të ngrihemi kundër atë ndërtesa, absolutisht jo. Sepse ato shërben si një dokumentar arkitekturor për gjithë brezat. Duhet jenë atje. Por sot kemi nevojë të lëmë edhe ne gjurmën tonë. Nuk është misioni i përbashkët i juaj dhe joni dhe gjithë shqiptarëve që vetëm sa të ruajmë atë që historia krijoi. Edhe ne kemi misionin të tregojmë që dhe ky brez, edhe ne që po jetojmë sot, krijojmë, nuk jemi shterë. Nuk na kanë mbaruar idetë, nuk na kanë mbaruar mendimet. Fëmijët tanë edhe fëmijët tuaj, kur të analizojnë dhe kur të bëjnë një bisedë të ngjashme këtu në Universitetin e Korçës, që në atë kohë do të ketë 30.000 studentë, do duhet që të flasin edhe për gjurmën e realizmit socialist në arkitekturën edhe urbanistikën e Korçës, por duhet të flasin edhe për gjurmët e një periudhe kur bashkia dhe universiteti vendosin të krijojnë platformën Rithink Korça. Dhe këto dy objekte, njëri është objekt i realizmit socialist i arkitektit Petraq Kolevica dhe meriton të mos preket në arkitekturë në mënyrë të ndjeshme. Pra, kjo prekje që Peter Wilson e ka bërë këtij objekti nuk e deformon, nuk e shpërfytyron objektin, ruan objektin origjinal dhe vetëm sa e pastron dhe e rregullon atë. Sepse dhe projekti Petraq Kolevicës në dijenin time nuk u lejuan atë kohë apo jo normal të realizohet plotësisht siç ai arkitekt shumë i përparuar edhe i guximshëm për kohën e kishte projektuar. Por ndërtesa e re, biblioteka e re e qytetit dhe galeria e arteve, natyrisht që duhet jetë në gjë tjetër. Natyrisht që duhet jetë një objekt i kohës së sotme për të treguar edhe se ky brez ka fuqi krijuese dhe fuqi kreative. Nëse ne sot vendosim realisht që ta bëjmë kreativitetin, kulturën dhe inovacionin pjesë të zhvillimit, jo thjesht aksesor të zhvillimit, atëherë duhet që në mënyrë simbolike të japim atyre zemrën e qytetit. Pra zemra e qytetit duhet të pushtohet nga këto institucione ku zhvillohet kultura, arti, kreativiteti dhe inovacioni.